I'm pleased that we Jam i kënaqur që mund ta zhvillojmë këtë takim edhe pse në distancë. I sincerely appreciate Sinqerisht e vlerësoj duke pasur parasysh që keni dhe ditën e zgjedhjeve sot. Shpresoj që të gjithë do të pranojnë rezultatet. And I think that it's a very Mendoj që është një step hap this memorandum i rëndësishëm we are signing today ky memorandum që po nënshkruajmë sot e cili njeh plotësisht objektivat tona të integrimit në BE duke kombinuar politikën e angazhimit ndihmën teknike investimet po Ai përbën një instrument shtes dhe mjaft të vyer që me shumë shpres do të ndihmoj Shqiprin për të ecur shpejt me punën me kapitujt e legislacionit komunitar. Po kështu, jam shumë i lumtur të planoj atë çfarë kemi arritur në kuptimin e zhvillimeve tona që sigurisht, apo për cila sigurisht, BERZH ka qenë kyç. I believe that Tashmë besoj se mund të jemi mjaft të frymëzuar dhe me shumë të drejtë nga ajo çfarë po ndodh po kështu në frontin e bashkimit evropian që ka dalë me një paket mjaft ambicioze investimesh për të gjithë rajonin. Por ne e dim mjaft mirë që për të qenë efektiv Në marrjen e këtyre, përthjen e këtyre parave dhe në zbatimin e këtij vizioni, në duhet sa më shumë të jetë mundur ndihmë nga përpamja e ekspertizës. Shpresoj fort që banka juaj, e cila është një bank për plot me para, por edhe mjaft e pasur me ekspertizë, do të vijoj të na ndihmoj në këtë drejtim. Nuk dua që të marrë më shumë nga koha juaj që na i keni e lënë me kaq bujari, por nuk ka dyshim që BERZH do të luaj një rol mjaft parësor në këtë lidhje e curit më teshme lidhje në Shqipëri dhe BE dhe në nënshkrimin i marrëveshjeve të mundësimit infrastrukturës turistike është pjesë e kësaj përveç rrugëve. Ky program është mjaft i mirë pritur sepse përfshin një paket të plot të riparimeve dhe zhvillimeve të zonave të trashëgimisë. Siç kemi rënë akord më parë, Shkodra, Lora, Korça, Fier, Berat, kështu që Letë vijojmë nga fjalët dhe fjalimet e bukura tek në nënshkrimet. Jam shumë i kënaqur t'ju them se jeni më shumë se të mirë pritur çdo herë që të doni të vini. Por ndërkohë, mirëpres çdo lloj mundësie për të zhvilluar të tilla diskutime. Faleminderit shumë kryeministër. Nuk duhet edhe të më vlerësojmë angazhimin tuaj personal, pra procesi i prekshëm në agjendën e reformave të drejtbëjes është shumë i qartë, raporti pozitiv i progresit i nxjerr në fillim të kësaj jave është një vleftësim i këtij suksesi dhe roli juaj personal për të sjellë Shqipërinë pranë BE-s. Mendoj që nuk do të mund të kishte ndodhur pa ju.
There is a huge commitment from the EU. Ka tashmë një angazhim të jashtëzakonshëm nga BE-ja, ka një angazhim të jashtëzakonshëm nga Komisioni për të na ndihmuar Shqipërinë dhe rajonin, natyrisht mbështetur në vizionin e një tregu të përbashkët rajonal, të vetëm pra rajonal, e në dritën e zbatimit të katër lirive të Evropës për të investuar në vëllime të tila që mund të ndryshojnë tërësisht pejzazhin, duke u përqendruar sigurisht tek transporti. E këtu shpresoj që kjo hekurudh Tiranë-Durrës do të jetë pjesë e diçkaje që do të bëhet një rrjet rajonal hekurudhor, naturisht edhe për autostradat. Së dyti, sa i takon aspektit digital, se që ju e përmendët, kjo është diçka që për të cilën mendoj se të gjithë duhet të bëjmë çdo mundemi për ta nxitur, e për të pasur një shtyllë kryesore digjitale. Kjo do të jetë diçka shumë e madhe. Energjia pastaj për ta përmbyllur me atë çfarë nisëm. Në raport me energjinë jemi në një pozitë të mirë, sepse siç e dini, ne kemi energjinë më të pastër në rajon. Duke vendosur theksin më shumë tek gazi, tek energjia diellore dhe ajo hidrike, ne mund të ndihmojmë po kështu edhe të tjerët që dalin nga dalë të mos përdorin më mërgurin. Doja të përmendja këtë për shkak të diçkaje të vetme që e përmenda edhe në ndërhyrjen e parë, që ne kemi nevojë për ekspertizën tuaj, sepse tashmë kemi një sfidë dhe na duhet të kemi projekte të mira, projekte të besueshme, projekte të cilat përmbushin pritshmëritë sa u takon standardeve të vendosura nga miqtë e BE-së. I nderuar kryeministër, ministri Adenaj, e nderuar Karina Karavanova dhe natyrisht e nderuar ambasadori, jam shumë i kënaqur për nënshkrimin e këtij memorandumi mirëkuptimi që rikonfirmon angazhimin për të ndihmuar Shqipërinë në rrugtimin e saj për integrimin në BE, duke u përqendruar në tri çështje: për infrastrukturën e qëndrueshme, tensionin ekonomik dhe forcimin e klimës së investimeve dhe qeverisjes. Memorandumi i mirëkuptimit nuk është konceptuar për të qenë një dokument i mërzitshëm, do të jetë një dokument pragmatik, i gjallë dhe që do të vendojë përparësitë afatshkurtra në një shtojës që do të diskutohen e do të përditësohen. Përparësia e parë në memorandum ka lidhje saktësisht me atë projekt që ne do të nënshkruajmë edhe sot, që është infrastruktura dhe turizmi. Projekti do të forcoj konkurrueshmërinë dhe përfshirjen e sektorit të turizmit dhe do të kontribuoj për rimëkëmbjen e saj dhe rimëkëmbjen e vendit do të shtoja nga pandemia e Covidit. Në fakt është i nxitur jo vetëm nga madhësia e tij, që në fakt është e konsiderueshme, por gjithashtu edhe nga qasja për të trajtuar e për të zgjidhur pengesat e zhvillimit të turizmit shqiptar. Programi do të financojë infrastrukturën kritike, do të sigurohemi të ruajmë natyrisht edhe pjesën kritike të zonave të trashëgimisë dhe së fundi, po jo nga rëndësia, do të forcojë rolin për ndërmarrjet, për rritjen e aftësive të tyre dhe për financimet e tyre. Zonja dhe zotrinj, do doja të përgëzoja të gjitha palët e përfshira që kanë arritur sot në këtë ditë të shënuar, ku theksohet angazhimi për të mbështetur partnerin ton Shqipëria për të nxitur zbatimin.
Këtu duhet të përfshihet nisja sa më parë të jetë mundur tendera për investime që janë Pra, duhet të sigurohen gjithashtu edhe mendimin teknike që është në kuadër të këtij programi. E gjithë kjo nuk do të kishte qenë mundur pa partnerët tanë vërtet të fortë, BE-ja, BE-ja siç e dini, kryeministër, është donatori më i rëndësishëm, thjesht gjysma e asaj çfarë ne marrim nga ana e donatorëve vjen nga BE-ja. Kështu që unë vërtet mund ta quaj partneritet strategjik jo vetëm për këtë projekt, por edhe për pjesën e Tirë Ballkanit. Me këtë dua të jap fjalën ambasadorit Soreca për të folur disa fjalë. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit zoti president, kryeministri dhe unë e shpenzuam gjithë pasditen së bashku dje dhe siç mund ta shihni, zakonisht jemi mjaft në sinergji, por dje siç e tha dhe ai ishte një ditë e veçantë pasi komisioneri Barhej ishte i pranishëm për një vizitë jo vetëm për të prezantuar raportin vjetor, por po kështu në këndë vështrimin tim economic and investment plan. Prezantoi dhe një plan mjaft vizionar investimesh dhe ekonomik. Në fakt bie dakord me kryeministrin që është një zhvendosje në mënyrën se si Bashkimi Evropian i drejtohet rajonit dhe bashkëpunimit në Ballkanin Perëndimor në Evropën Jugllindore gjithashtu. Mendoj që është një mundësi unike. Siç e tha komisioneri tashmë, topi është në fushën jo vetëm të BE-s, por edhe të Shqipërisë. Dhe çdo ndihmë teknike, siç e përmendi kryeministri, për të arritur projektin më të mirë që mund të ketë ndikim në nivel rajonal në sektorin infrastrukturor. Me gjas për 4-5 vitet që vinë, si që tha komisioner, Varej mund të ndryshoj pejzazhin e rajonit. Për sot do të doja të përgëzoja kryeministrin, ministren, qeverin shqiptare dhe presidentin e BERZH-it për nënshkrimin e kësaj marrëveshjeje, që më së fundit shkyç një grant 40 milion euro nga BE-ja për programin e zhvillimit ekonomik dhe të turizmit. Ky program ka potencialin për të mbështetur një prej sektorve që kriza e Covidit goditi më ashpër. Dhe është thelbësore të sigurohet që veprimtaria e programit të përshpejtohet, të arrijë ritmin për të kompensuar vonesën dy vjeçare dhe ato goditje që ka bërë në sektorin drejtimtani. Siç e di kryeministri, kjo mbështetje është më shumë se kurrë e nevojshme. Dhe ne plotësojmë mbështetjen e BE-s pas Covidit me 15 milion pajisje mjekësore për të mbështetur reagimin e qeverisë në sektorin social dhe për të mbështetur rimëkëmbjen ekonomike. Sa po kemi nisur po kështu dhe një program mjaft të rëndësishëm që është faza e pastërmetit për ndërtim EU po kalçë që naturisht ka ambicien për të ndihmuar rimëkëmbjen social-ekonomike, për pokështu në fund të fundit edhe turizmi, e përrjedhoi ekonominë e vendit. Si që tha, ne presim të ecim për para, që programi të bëhet realitet edhe me shpresë deri në fund të vitit, ADF-ja pra do të nxjerrë tendera për projekte më të maturuara që do të hapin rrugë për të forcuar lidhje midis turizmit dhe ruajtjes së trashëgimisë kulturore si një burim të zhvillimit ekonomik. Edhe njëherë jemi krenar që BE-ja konfirmon rolin e vet si donatori më i madh në Shqipëri në partneritet me BERZH-in për të mbështetur qeverinë shqiptare në investimin e 40 milion eurove për të nxitur rigjenerimin e zhvillimit ekonomik në Shqipëri. Është koha tashmë që t'i vihemi punës.
jemi këtu për të ndihmuar, por presim vërtet që të ecim shpejt përpara, edhe një herë për gëzime për nënshkrimin e kësaj marrëveshje të rëndësishme. Kam përshtypjen që tani më mirë të nënshkruajmë, kryeministër. Nuk e di nëse mundem Jurgen dhe kryeministër, ju lutem, nënshkruani dhe na tregoni një paqe të memorandumit të nënshkruar. Thank you. Now we can move on to Tashmë mund të vijojmë me nënshkrimjen e memorandumit të mirëkuptimit që do të jetë midis ministres dhe drejtorit ekzekutiv Agolli, natyrisht edhe ju, Jurgen. Okay. Mirë. That's great. Faleminderit edhe një herë, faleminderit të gjithëve. Dhe me shpresë shumë shumë shpejt do të kemi mundësi që të vim në Shqipëri që ta shoh personalisht.